Me ne në studio është bashkuar zoti Qemal Çeku, ekspert i arsimit. Mirëmëngjes zoti Çeku. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Si e pat këtë raport, të dy më të njëjtën pyetje. Ka një lloj vlere në fund të ditës sepse shohim që vetëm nxirren disa nota që mund të bëjë një përllogaritje në Excel secili që i ka këto të dhëna, por për tek kësaj asgjë. Në secilin proces të bësh një analizë është gjë më e mirë. Por është ajo pjesa parsore që çdo institucion duhet ta ketë. Por kjo analizë a do të vlejë më tej për institucionet arsimore, për Ministrinë e Arsimit, për QSH-n, për institucionet shkollore, që të ngrejmë atë problematikë dhe të riparojmë atë problematikë që ishte në maturën e fundit. Kjo gjithmonë nuk ka ndodhur. Është thjesht një raport që vendosën nga Exceli mirë përpunuar në PowerPoint dhe kjo nuk vlen më specialistëve për të bërë një raport reale dhe për të goditur problematikën aty ku është. Tani, a është e dhënë që 5 nxënës pas kanë pasur ulje me 4 nota në gjuhë shqipe dhe letërsi, 5 më duket ishin, a sa ishin? 4 në 5. Sigurisht që mund të ketë njerëz që atë ditë nuk kanë qenë të përgatitur ose për 1 milion arsye nuk janë ndier mirë në provim. Duhet merret me këto ministri apo me shkaqet që kanë çuar në rezultatet e dobta në matematikë, në këto diferencat mes notave të shkollave dhe notave që kanë marrë në provim apo thjesht Ministria nuk është marrë fare me problemin bërthams, çfarë i kanë... Dhe cili është problemi bërthams me maturën shtetërore të këtij viti? Problematikat e maturës shtetërore kanë qenë dhe për para shumë vitesh. Por, mos harojmë, ne kemi kalimi një kohë të tërmetit, 2019-ës, kemi një 2 vite pandemi, dhe pothuajse e gjithë matura është formuar në distancë apo online, siç e thon ata, po nuk ka qenë online, s'ka pas sistem për të mësuar online. Ka qenë mësim në distancë me platformave. Me aq mundësi që kanë pasur nxënës të mësuesit. Ço do të thotë, ju ka munguar lingvistika lëndore. Pra, nxënësi nuk din se çfarë realisht mund kishte në orën e mësimit. Realiteti me mësuesin ishte ndryshe. Taktika e lëndëve, taktika e orëve, taktika e marrjes së pyetjeve, problematikave ishte ndryshe. Dhe teksti që erdhi i maturës ishte totalisht ndryshe jashtë dhe shumë larg këtyre nxënësve. Mirë, po i vë. Ky është problematika më e madhe. Kësaj që po thoni ju, po i vë një tjetër shifër përballë. Nëse thonin që ka pasur vërtet nxënës që nuk është se kanë pasur mundësi të shkëlqejnë gjatë kësaj periudhe, Ministri i Arsimit thotë që në vitin 2020 kalueshmëria ka qenë 97.52%, në vitin 2021 98.99% dhe ka ardhur në 3 vitet e fundit në rritje kalueshmëria. Çfarë do të thotë kjo? Kjo është fiktive, absolutisht. Nëse ju kujtohet në të mos harojmë të kthehemi mbrapsht në kohë kur dolën provimet e matematikës, kur studentët dolën në protestë në gjithë vendin, Ministri i Arsimit thotë do të rishikojmë testet, do të negociojmë për rishikimin e testeve. Pra, që do thot, nga të gjitha ato nota që janë aty, ato një, dy nota janë fiktive. Pra, ndryshe nga ajo çfarë ne tërmëtuam me të madhe që ndoshta kjo problem matematike mund të bie totalisht, mund të ripërsëritet, ishte gjë më e mirë që mund të ndodh, por sigurisht edhe me riparimin e testit të maturës, por kjo nuk ndodhi. Kjo ju dha dy nota ose tre nota më shumë në lëndën e matematikës dhe sot sigurisht do të kemi nota fiktive dhe arritja e shifrave ato me të drejtë thotë ne jemi me një rritje progresive që por që në fakt nuk është aty problemi, problematika fillon shumë herët. Ju thash, është tërmeti që e cengoi këtë punë, është pandemia dhe janë edhe tekstet. Nuk do të harrojmë bërthamen e këtyre gjithë gjërave. Tekstet e marra shkencore nga vende të ndryshme pa asë një normë, por të përcaktuar, do marim tekste shkencore në Angli. Anglia, ju dini shumë mirë, ka tekste që i ka me yje, nga 37 yje. Pra ka tekste të ndryshme. Dhe sigurisht, tekste të matematikës që të marra në Angli, ishin tekste që ndoshta mund shkonin për shkollat dyveqare, teknike, shkollat profesionale të ndryshme, për kursesi, për gjimnaze, dhe për realitetin tonë. Dhe mos harojmë, sot nuk do të thotë që je anglisht folës dhe të përkthesh një matematik apo një biologji apo një kimi. Sot do të përkthesh në realitetin shqiptar. Nëse ti ke marrë një libër e ke përkthyer, mbas atij libri ka dalë një test me shumë problematika.
ka nocione dhe ka funksione të lëna gjatë orëve, gjatë temave, dhe në fund të kapitullit dhe kapitullin tjetër është bërë e mirëqenë që është bërë kjo. Pra, në matematike në sot me të marrë nga jashtë, ne kemi mbi 80 tema që mungojnë nga matematika tradicionale e hershme për para. Por, nëse kishte diçka për të shtuar. Por mos harrojmë se këta tema sot në universitet nuk janë të hequra. Studenti, pra, maturanti, shkon në universitet dhe këta tema i ka prapë tek universiteti. Dhe kjo është problematika më e madhe. Dhe lutesha regjis edhe një herë të dhëna sa i takon matematikës, me qënë se u përqëndruam këtu edhe të shohem nëse ju bëjnë apo jo ndoshta për shtypje këto shifra. Kthehemi edhe një herë i shohem. Në matematikë me tre nota kanë pësuar rënje 1578 në zonës. Është do me thënë se kjo shifër? Kjo nuk ka asë një kuptim bë ata qëfar thamë ne dhe qëfar ka ndodhë në realitet. Pra nuk kemi, ne nuk kemi një matje realit të kësaj. Pra, kemi bërë korrigjimet e provimeve në mënyrë abuzive. Të pranuar nga vet autoritetet e Ministrisë së Arsimit. Për të ulur nga protesta studentët dhe maturantët. Këto janë me rënje. Do me thënë, rënja nota përfundimtare... Rënja ishte shumë e madhe. Kjo ishte gjithë problematika. Do me thënë, ju po thënë, nuk ishte edhe në 5 nota? Është e negociuar. Kjo është e negociuar. Nuk është nota dhe nuk është rezultati real. I maturantit që ka ndodhur. Pra, është shumë më poshtë. Çfarë duhet bëjë Ministri i Arsimit në këtë situatë ku është ku të paktën zyrtarisht janë 1578 nxënës që kanë rënë me tre nota në matematikë? A duhet që të nxjerrë evidenca për nota, sa kanë marrë një notë, sa kanë rënë një notë, sa kanë rënë dy nota, apo duhet të merret me arsyen pse nxënësit kanë këto probleme me matematikën dhe cilat ti marrin me radhë problemet që mund të jenë me këtë? Pra, nëse ministria do ta përdorte raport për të hartuar një strategji të re dhe për ta çasur këtë në maturën që do vi, ose rrim kemi një maturë tjetër ndoshta edhe më problem, inshallah nuk është problem, po themi ne. Sepse ata kanë nisur vitin e parë dhe atë janë nisur këto ta ishin në pandemi dhe nuk e njohin fare shkollën. Edhe do të ishte më problematik. Nëse kjo do të ndodh për të bërë raporte, për bërë një strategji, do të ishte shumë një gjë e mirë, por unë, kush është ishte gjë reale? Hartimi i teksteve dhe i testeve nga një grup i madh specialistësh dhe jo vetëm në 2-3 veta nga QSHA-ja. Që ato janë jashtëzakonisht të mirë, të përgatitur nga rrethat administrative, por nuk njohin realitetin që matematika dhe lëndët janë në shkolla. Kjo mund të bëhet me një grup të mësuesish të kualifikuar, shumë të kualifikuar, mbi 20 vite punë, dhe pastaj le të kalojë në filtrat e Ministrisë së Arsimit, dhe të dalë një tekst dhe një test për provime shumë real dhe shumë më afër nxënësve. Nëse ne do të përdorim njerëz që s'kanë lidhje me matematikën, por kanë shumë lidhje me akademinë apo me administrimin, ato do të jenë të shkutura me realitetin. Pra, ne marrim bëjmë një tekst, një test të shkutur nga maturantë. Për ju, sa do ishte një grup, do më thënë, edhe si shifër, por edhe si përmbajtje, sa do t'ishte një grup i mirë për punimin e këtyre testeve dhe kush duhet jetë pjesë e ti? Do t'jenë, grupi do t'jetë i marrë nga Ministri i Arsimit, do t'jetë një grup prej, po them 20 ekspertësh të matematikës, po flasim për matematikën, se gjitha lëndëve njësoj, pa. Dhe sigurisht do tjetë në nënbikqyria apo në këqyrin e qendës shërbimve të arsimit, të filtrëve tjerë në Ministrisë Arsimit, të shikojnë nëse kjo du të mund të funksionoj, nëse ato i japin një okej, sigurisht që mund tjetë teksti dhe testi më mirë për maturën. Po aktualisht si funksionon prodhimi? Dhe qendës shërbimve të arsimit janë 2-3 veta që bëjnë atë testin, ose tekstin. Unë me ndoj, qëfar kam parë, dhe jo në matematikë, por në gjuhë dhe në lëndët e tjera, meret adaptohet ma shumë edhe këta, në që si ju keni prasysh të që performarin e lëndëve të gjuve të huja që bëhen në Shqipëri, këto testet që bëhen për gjuve të huja. Pra, është marë adaptuar një gjuve tjilë, e përkëthyrë në ndryshe, pra duke marë me kopje, duke marë me një realitet që nuk funksionon realitisht në Shqipëri. Kjo nuk mund tjetë... Pra, ajo nuk teston realisht dijet që ka marë një nxënës, po themi një gjuve Shqipe apo në matematikë, por matë, po themi, performancën e ti aty që je gjatë ditës provimit. Pra, e thamë edhe njëherë, nxënësi duhet jetë i lidhur ngushtësisht me testin.
Në qovë se ka një hëndek në brez këtyre dyve, ai test të të bje. Mbaj mëndë në kohën kur unë, po edhe Luneta kemi mbaruar gjimnazin, besoj edhe kur ju e keni mbaruar, funksiononte që një urit mereshin shkall-shkall. Për shumbull, në klas 5, po themi, po e marë si shumbull meri thyesa, në klas 6 pjestimi i thyesave, me radhë, shkalla e vështisi sa vinte e rritej, deri sa mësonin funksionet, intervalet e këto gjërat e ngatruara të matematikës në gjimnaz. Aktualisht është prishur ky rend, si funksionon tani? Është prishur, sepse gjithë lëndët shkencore nuk bëhem në Shqipëri më. Dhe po shikosh në klasën e tretë apo në klasën e katërt, ti ke gjitha figurat gjeometrike dhe gjitha funksionet, edhe gjitha matematikën që ne kemi bërë në shkollë mesme dikur, sot e ke në fillor. Klasë 3 dhe klasë 4. Dhe këtë po them unë që është prishur brëthama, është prishur ndoshta për një suport ekonomik, për një problematikë ekonomike, unë nuk kam që të vendos pikën e tillë, por unë shikoj këtë. Të gjithë provimet e maturës janë prishur në brëtham. Fillimi është ma tekstet shumë keq të formuara, me gabime të jashtëzakonshme, me një përkthim të jashtëzakonshëm shumë keq, por edhe në funksionalitetin e lëndëve. Mos harrojmë se ne kemi sot në gjitha tekstet e gjuhës shqipe. Ne kemi 6 orë Halloweenin. Nuk kemi si 6 orë Halloweenin. 6 orë do të mësosh Halloweenin, nuk është një lëndë, po. Pa nuk është një lëndë që ne nuk është një temë që ne shqiptarët e dimë këtë. Ne kemi pas mitologjitë e zanave apo çfarë thosh? Ne bënim muin dhe Halilin dhe epos dhe nuk ke një orë për Skënderbeun apo për pavarësinë e Shqipërisë. Apo jepet asaj që ai shkum si magjik që helmonte nxënësit, pastaj e hoqën atë, pastaj kanë vendosur një sa të lumtur ishin fëmijët parahistorik që nuk lanin durët, nuk lanin dhëmbët, nuk flenin, nuk shkonin në shkollë, nuk bonin detyra dhe flenin tërkohën. Dhe ishte kjo është ajo të stimulojnë një arritje madhe që mos shkojnë në shkollë. Pra, këta tekste ka nevojë të bëhet një filtrim real. Dhe është një komision. Është një komision, është një komision i këtyre teksteve që funksionojnë në ministri, por nuk e ngrit nxjerrin. Filtrojmë këta që kemi duke nxjerrë jashtë përdorimit në fakt. Sigurisht. Filtri i ka hequr jashtë përdorimit. Dhe sjellim disa tjerë. Dhe sjellim disa tjerë të përcaktuar. Që në këtë moment edhe pjesa e që në moment që të sjellësh një libër pa një formë kukurimi, pa një formë alternative, do të thotë ti ke sjellë në treg, ke sjellë në Bërtham një libër që do në ti. Flasim pak për përgjegjësinë e gjithë kësaj situate. Shohim që ka një hendek nga testi te nxënësi, edhe një hendek nga nxënësi te mësuesi, një tjetër hendek nga mësuesi tek drejtoria, nga drejtoria te institucionet arsimore deri te ministria. Deri te ministria. Në këtë pikë, kur shohim kaq shumë boshllëqje, kush e ka përgjegjësinë? Edhe si ndahet përgjegjësia, se me siguri secila nga hallkat ka përgjegjësinë e vet, derisa shkojmë te nxënësi që në fund fundit është ajo që e pëson pastaj me këtë. Problematika kryesore është tek nxënësit pastaj shkon. Dëgjoj, kjo është një analizë shumë e madhe që në Shqipëri nuk ka funksionuar dhe nuk po funksionon akoma. Problematika më e madhe sot arsimi është mësuesi. Sa? Sepse mësuesi është ajo që jep është në pararojen e arsimit. Pra, problematika në çfarë sensi? Se duke marrë parasysh edhe kushtet në të cilën mësuesit japin mësim, problematika pra, ne sot formojmë mësues jo të mirë. Që nga fillimi i një mature, në gjitha vendet e rajonit, edhe ato vendet që kanë një arsim të zhvilluar, po flasim një herë në pjesën teknike, pasi shkojmë te ajo pjesa administrative që ti bëre pyetjen. Pra, në gjitha vendet që kanë një arsim të zhvilluar, përzgjedhja e maturantëve në 10% që natyrisht që shkojnë në universitet do të jetë edhe mësuesia brenda. Sot në Shqipëri nuk është kjo. Kjo është alternative 7 e 8 që studenti shkon për mësuesi. Që nga kjo moment ne kemi vendosur, plus pastaj ne kemi nevoj për 2.000 mësues në vit, ne prodhojmë 20.000 mësues. Edhe këto i prodhojmë pa cilësi. Pra, kjo ishte një pjesa që mësuesi sot është heroj më kryesori që ekziston në shkollë. Sot mësuesi ka tërë kohën është burokrati më i madh i letrave. Pra, po ta shikoj mësuesin sot, edhe në shtëpi, edhe në qendrat që printimeve të qytetit merr tërë kohën vetëm me letra.
dhe i është hequr fare pjesa më e madhe e pjesa akademike që çfarë i duhet mësuesit të shkojnë në shkollë. Pra, letra, teste, duke qenë se edhe regjistrat nuk janë akoma dhe nuk vazhdojnë mund të jenë, shpresojnë që do të bëjnë regjistrin online, regjistër kështu që unë nuk e kuptoj se a kemi ne arsye që të kapim diçka online, ndërkohë që nuk kemi pjesën bazike, ne nuk kemi infrastrukturën e shkollave, dhe sot shkollat e të mbyllura, për fatin tonë të keq, sot nuk kemi infrastrukturë, sot nuk kemi kabinete interneti sot në shkolla, dhe sigurisht vjen ajo shkon përgjigja tek pyetja jote, pastaj pjesa administrative kush i ka fajin, po duke qenë se kjo është një anarshi totale e mos funksionimit real, pastaj do shkojmë tek pjesa administrative kush i ka fajin, sigurisht fajet i kanë institucionet arsimore. Kanë fajet pjesa e ministrisë, ajo që drejton gjithë të përthamë, nga institucionet vendore, tek drejtoritë të drapet, institucionet shkencore, shkollore, mësuesi dhe deri tek nxënësi. Dhe pasoja pastaj është nxënësi që pasojat janë arrin, të mëdha dhe jo vetëm të nxënësi, por një shoqëri e tërë dhe disa breza dhe ata që përballen të parët me këto rezultate fiktive, siç ju e quajtut apo me ndryshimin, me një herë pas maturës shtetërore janë pedagogët e universiteteve. Ne kemi të ftuar një mikë të emisionit ton, Zysh Elsën, siç i themi ne, ose pedagoge Nelsa Skënderi Rekiplari. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhët në studio. Pam që nga evidencat e ministrisë, nga tabelat e Excelit që ministria kishte analizuar, kishte dalë se kishte çedime në notë mes notës që kishin marrë nxënësit. Notës përfundimtare, notës përfundimtare dhe notës së provimit maturë shtetërore. Sa ndjeni ju kur këta nxënës, këta maturant vinë në fakultet? Ka pasur një përpjekje për besoj nga shkollat për të pasur një farë kështu tolerance me rritjen e kritereve të notës mesatare, që ka ardhur këto vite veçanërisht në degët e mësuesisë duke u rritur, dhe kështu që besoj që ka qenë kjo fryma, mendoj, dhe e kam edhe të reflektuar nga bisedat me studentët, që ekziston një farë fryme në shkollat të mesme për të pasur një tolerancë, ku vjen puna të vlerësimi me idenë që të mos penalizohet askush për të bërë pjesë e universitetit. Ajo çfarë është më shqetësuese për mua edhe kolegët e mi është pikërisht fakti që pavarësisht që kemi një rritje të notës mesatare apo të pragut me anë të cilit ti mund të hysh në universitet, ne nuk shohim një rritje të cilësisë. Nuk është që maturantët që kanë hyrë këtë vit bie fjalë me notë mesatare mbi 7 në degën e gjuhëve tërësisë, po them, nuk është që kanë në të vërtetë një ndryshim cilësor, apo se janë student shumë më të mirë se sa që kanë qenë për para 2 viteve, ku nota mesatare ishte më ulët. Kështu që vërtet ka diçka, se e ndoqë e pak bisedën tuaj, vërtet ka diçka fiktive në mënyrën se si maturantët, po nxënësit e gjimnazit vlerësohen, edhe tabelat janë interesante, jo të paparashikueshme, rrëzohen disa mite, se ka ekzistuar një mit që për shembull në shkollat në përfshatra, apo në rrethina merren notat më lehtë, mirë po ne pam nga notat mesatare të kësaj tabele, që në fakt nuk ishte kështu, notat mesatare vazhdojnë më të lartat, mesatarët më të larta vazhdojnë që t'i kenë maturantët e qyteteve. Dhe shkollat në fshat do të thotë që çfarë? Çfarë kontingjenti japin? Nuk është që është më e thjeshtë, apo që ka nota më të mira detyrimisht vetëm se janë në një shkollë fshati, sepse ka arsyetime të ndryshme që mund të argumentohen, mund të lidhen me gjendjen financiare të familjeve, mund të lidhen me kushtet që kanë për të ndjekur procesin mësimor, me kushtet që kanë nëpër shkolla, në fshatra dhe kështu me radhë. Por që është një diferencë midis të dyjave, është një diferencë midis notës mesatare të maturantëve në qytet dhe atyre në fshat, që në gjykimin tim është shqetësuese, se normalisht arsimi që se cili maturant, pavarësisht se ku e ka vendbanimin, duhet jetë një njëjtë. Gjithsesi, unë jam dëshmitare që Qemal Stafa, Petronini dhe shumë gjimnazet e tjera që mund t'jenë në Tiranë, është kaq e vështirë ta marrësh atë dietën,
Ndërsa kur un kam qenë pjesë e fakultetit, të gjithë ata që vinin me rezultatet më të larta ishin nga Pogradeci, nga shkollat private, nga një nuk duhet ta paraqyjmë se është, domethënë është mit. Në të vërtetë është mit. Edhe mua po bëjë derisa paç atë. E di disa vuaja un normalisht me profesor shkëlqimin për të marrë ato notën e matematikës, që thua që ju i keni marrë. Por profesorim është filfi që profesoresha thotë është matura është ajo që i shtrydh gjithë ato 10-at dhe del rezultati real, se nuk është një lloj siç është gjatë kohës vjetore që ke marrë një notë vjetore. Dhe në fund pasaj është fakulteti që shkon tek profesoresha dhe thotë që e nxënësi që ka marrë 10 në vjetore, 7 në provimin e maturës shtetërore, në vitin e parë rëzohet në X lëndë, sepse nuk merr dot profil. Për post notës, ka patur edhe probleme të tjera me mënyrën se si është dhënë gjuha shqipe dhe letërsia. Fillimisht ishte e ndarë, pastaj u bashkua, pastaj u nda prapë në gjimnaze. Cilat janë disa nga problemet me formimin që ju vëreni tek studentët që vinë në vitin e parë tek ju? Aktualisht dyja lëndët janë të ndara dhe kjo besoj që i ka ardhur në ndim aftësisë që edhe njohurive me cilat duhet që ta vijojnë universiteti studentët, jo vetëm nëse zgjedhin që të studiojnë për gjuhë dhe për letërsi, sepse në fakt prirja ishte kur ishin të bashkuara, prirja ishte që mësuesit të bënin letërsinë, se ju vinte më përmbar, ishte më e thjeshtë për to dhe temat e gjuhës nuk zhvilloheshin thuajse fare dhe kjo na la pasojë atëherë zakonshme tek formimi gjuhësor që kishin studentët, po edhe që kanë profesionistët sot. Sepse nëse ti i ke larë duart me të gjitha temat e gjuhës shqipe dhe të drejtë shkrimit, edhe, po qoftë edhe të gramatikës që në klasë të 8 apo të 9, mendej çfarë, do të thënë janë 3 vite apo 4 vite të cilat kanë mbetur bosh, edhe në fakt gjatë cilave është dashur që të merret informacion gjuhësor. Ka një farë përmirësimi në këtë drejtim që kurse të dyja lëndët u ndan, por që sigurisht gjendja, për fat keq, jo vetëm te studentët e gjuhëletërsisë, se ata kanë pasur një farë pëlqimi përderisa e kanë zgjedhur, po te studentët në përgjithësi lë për të dëshiruar se sa e njohin realisht gjuhën shqipe dhe sa e njohin drejt shkrimin e saj minimalisht. Mirë, besoj se bëjmë gjithë dakord që gjatë këtyre viteve të fundit ka qenë një vështirësi shumë e madhe për të nxënë, për të mësuar, për të qenë në një nivel të mirë, të paktën në atë klasë që kanë qenë në nxënës të caktuar. Por kemi një tjetër të dhënë që del nga ky raport i Ministrisë së Arsimit. Në vitin 2020 ka qenë nota mesatare e maturës shtetërore 7.55 në 2020-ën, ndërsa në vitin 2021 shkon në 7.2. Pra kemi një rënje të maturës shtetërore. Por, diçka tjetër ka ndodhur me notën mesatare vjetore. Në vitin 2020 ishte mesatarja 7.12, ndërsa në vitin 2021 7.36. Pse? Mos më online. Provimet online. Kuptoni se çfarë. Nuk e di, do të thënë se ndoshta është disi e padrejtë se nuk është që po mbase një vit e gjys diçka e tillë, kaq kanë bërë edhe gjimnazet. 2 vite online. U bën 2 vite të plota shkollore. 2 vite të plota akademik. Dhe është e kuptuesh, domethënë nuk e di, nuk është mbase vendi për të thënë, po mirë që janë dhe ato nota se mund të ishin edhe shumë më të ulta, edhe për notën mesatare, veçanërisht e kanë fjalë. Është bër, është e jashtëzakonshme, domethënë, edhe shumë e trishtë që gjimnazistët kanë bërë kimin në WhatsApp, kanë bërë fizikën në WhatsApp. Si mund të bëjmë mësimin në WhatsApp? Ne kemi parë edhe më keq këtu në studio, kemi parë që kanë bërë mësim në Snapchat. Ja u çonte mësuesjat e tyre në Snapchat. Sepse ishte kishte platforma akademikale dhe kishte të tjera. Fëmijët ishin në Snapchat, zysha e gjente të gjithë fëmijët në Snapchat, ja u çonte detyrat atje. U detyrua që të mësonte Snapchatin që të fliste me fëmijët. Pikërisht, nuk bën trajnime për akademia.al, po bën trajnime për Snapchatin. Por për TikTokun. Po Snapchatin dhe WhatsAppin e kishin zonat e qytetit, po imagjino se sa shkolla kemi, sa shkolla kemi ne në zonat e tjera që kanë avëzhgur internet dhe as pajisje teknologjike. Nuk kanë pasur, por megjithatë pavarësisht kësaj, edhe nga një farë trysnie publike mbase se mbaj mend ne bënim mësim me studentët online dhe pyetja që më bëhej në çdo studio ishte po notat si do t'i vini. Do të thotë ka pasur dhe një farë kështu që mirë, po të paktën të marrin nota të mira, nuk di. Një farë përçmërie dhe prandaj nota mesatare është më lart, që është paradoks. Se këta nxënës po edhe student nuk kanë qenë në klasa.
e kanë bërë mësimin siç e kanë bërë, kanë bërë apo s'kanë bërë. Ju thash, nuk është e pamundur që ti të arrish të shpjegosh edhe më i talentuari të jesh, të arrish të shpjegosh përmes WhatsApp-it një ushtrim fizike apo një ushtrim matematike. Mendoni pak maturantët që ju është dashur të hyjnë në provim etj etj. Domethënë se është pak më lehtë në basen për lëndën sociale, por edhe pjesën e provimeve, pastaj kontrolli i dijes. Ti se ke parë studentin për 3 vite. Dhe ndërkohë e shikon në ditën e provimit, që ai do thotë është i shputur totalisht me provimin, me testin, me dijen, me atë metodologjinë që ti ke pasur në klasë ndërkohën duke dhënë se si mënyra se si do të jepet mësimi, dhe vetëm ka ardhur në test, apo në provim, që do thotë ai absolutisht është i jashtë realitetit. Po këta breza dalin në shoqëri tani. Çfarë duhet bërë? Këta breza do shkojnë nesër te fakulteti ku jep mësim zyshelsa dhe do dalin mësues, do kërkojnë që të bëhen mësues. Tani, realiteti, nuk do t'i shfshejmë realitet, realiteti ky është. Gjitha studimet, gjitha institucionet ndërkombëtare, si Shqipëria nuk bëjmë studime, është ngritur më të madhe të kemi një program rinkëmbje dhe arsimit, nuk do të që ta qojmë në maje, po të paktën ta tërgojmë ati ku ishte para pandemisë. Në Shqipëri nuk kemi parë. Ky raporti i UNESCO-s edhe i Bankës Botërore është edhe përkthyer në Shqip, kështu që institucionet shqiptare vetëm këtë të kenë mbi tavoli. Ta shikojnë edhe realitetin shqiptar në shkolla, në universitete, në gjitha qendrat e institucioneve ku bëhet fjalë për arsimin dhe të vendosë këtë përpara, të hartojë një strategji në realitetin shqiptar dhe pse jo, ditë të shtunë të bëhet mësim, të bëhet gjithë vera ndoshta mësim. Që ne kemi mundin ku të mbyllim. Për fat keq. Që të kemi një rrëmbëmbje dhe të kemi një ringritje. Nëse do kemi këtë. Është një alternativë për sërritjen e një viti të tërë. Do të ishte shumë, do të ishte tepërt. Nuk mund ti detyrosh, se nëse gjërat nuk kanë shkuar mirë, më së pari përgjegjësia është e atyre që kanë në dorë vendimarrjen një, edhe që kanë përgjegjësitë se janë të rritur dy. Nuk është faj i nxënësve që ti të djegësh një vit nga jeta dhe të kalosh edhe një herë. Sakoj që është në shkollë, mbase mund të procedohet përgjegjësisht, një pjesë e lëndëve ndërtohet mbi parimin ciklik të rimarjes së njohurive, edhe nuk është që merr diçka kur fillon një klasë e nëntë bie fjala, nuk është që çdo gjë që do mësosh në të nëntën nuk ka asnjë lloj lidhje, po ka një ripërsëritje, ka një rimarrje dhe në këtë drejtim mësuesit të lëndë specifike mund të punojnë për të mbushur aq sa është e mundur ato boshllëqe dhe duhet një seriozitet edhe një vendisim që shkollën duhet ta mbajmë hapur të mos e mbyllim në rastin më të parë, sepse kemi pasur shumë mbyllje, kemi pasur shumë mësim në distancë dhe realisht kemi shumë boshllëqe. Sigurisht nuk duhet harrojmë që është sfidë me cilën përballen të gjitha vendet, edhe vendet e zhvilluara, jo më vendet si Yni, por që duhet që ti kemi sytë çelur përpara kësaj situate dhe të mos e harrojmë çfarë kemi kaluar. Gjithsesi, kur këtë pyetje fillova të mendoja gjithsesi vitin tjetër nuk do ndryshojë cilësia e arsimit, po, sigurisht. Edhe ministri... Ajo që unë kam vënë re është që pas pandemisë janë shtuar shumë në përlagje poshtë pallateve këto after school, që fëmijët shkojnë pas shkolle, shkojnë në këto after school-et dhe përsërisin njohuritë që kanë marrë gjatë ditës apo njohuritë për cilat kanë mangësi. Në formë private, besoj. Në formë private, patjetër që po. Dhe sa e vështirë është që këtë gjë ta bëj shkolla, që fëmijët mos të dalin po themi në orën 1 nga shkolla, po të rrinë deri në orën 4 atje dhe ti përsërisin këtë po që bëjnë të after school-i dhe mos të paguajnë lek ekstra për të përsëritur njohuritë që marrin në shkollë. Nuk po e them atë se çfarë është realitet mësuesit pak mësues ndoshta për fatin tonë të keq, shikojnë edhe nxënësit që ata i kanë after school dun t'i kenë edhe në klasën e vetë gjatë kohës ditës, nuk po themi këte. Kjo është një shkëputje shumë e vogël, por unë ata që farmendoj dhe po them, ne duhet të bëjmë një studim tani për nëzënsit, të hartojmë një database reale për nëzënës të veçanë, sa përqin ka minus në matematikë, në gjuhë, në gjitha dhe të bëjmë një database dhe këte ta përdorim për një mësim një kohë më mrapa. Nëse nuk bëjmë këte, ne nuk mund të, e vetëm gjë që ndodhe dhe unë besoja që në testin e matematikës e maturës sigurisht që duhet anullohej ai test dhe më të bëhet negociata, negocim për negociat nga Ministria e Arsimit, por mos harrojmë, se si edhe profesoresha thotë, shkatron një sistem, se rikthimi i testit të matematikës do të thotë që fakultetet dhe universitetet të prisni pastaj një
një kohë më të gjatë, do të përgjigjen gjëra të tjera, do të dëshkatrohet një sistem. Atëherë mos shkojmë deri atje, po ne jemi sot akoma herët. Po por vjen ne jemi sot akoma herët për një muaj të bëjmë një realitet real, një skaner të arsimit të klasës se ku është klasa, ku ka problematikat më të mëdha dhe të hajde të vazhdojmë. Të mësojmë pas orës së mësimit, po orë mos harojmë, nëse ne nuk kemi kushtet minimale në shkolla. Ku do të mbajmë se vjen turni tjetër? Po pra, nëse ne nuk kemi kushtet minimale në shkolla, un dëgjoj ministrin e arsimit në Shqipëri që thotë e kemi mbyllur shkollën se janë ngrirë depozitat, ose mora vesh të lloj lajmi akademik. Un dhe ndjoj dhe ministrin e arsimit në fakt ne kemi ministrin e arsimit në Kosovë këtu në Euronews që shkollat nuk kanë ujë fare dhe kushtet e ujit janë ngrirë, as ngroje, as lloj gjëje. Dhe un dëgjoj ministrin e arsimit në Kosovë, ku jemi me Kosovën, dhe që thotë, shkolla duhet mbyllet e fundit. Dhe realisht ashtu është. Edhe organizatat ndërkombëtare këtu. Shkolla mbyllet e fundit, por shkollës do ta bësh qendër komunitare dhe të bësh qendër komunitare do thotë në ambientin që jemi të ngrohtë ne këtu, do të jetë edhe në shkollë. Në atë moment që nuk është ngrohtë ambienti siç është këtu edhe në shkollë, atë nuk e plotësuar an. Nuk e çfarë kërkon as nxënësit, as mësuesit, as drejtuesit, as një lloj eksperti në lidhje me këtë. Është me liç, në gjithë vendet e botës, në një ambient që është në 21 gradë, mësimi nuk zhvillohet. Pra, tani të vjen edhe, domethënë është edhe një çik qesharake ta diskutosh që ne diskutojmë për digitalizim edhe për regjistra elektronike edhe për analizat. Kur s'ke drita në shkolla, ti s'ke drita në shkolla, s'ke kabinet informatike në shkolla dhe në cilat nxënësit paguajnë për rojën dhe për pastrusën. Dhe vazhdojnë të paguajnë. Ka ende, po pra. Kështu që domethënë gjitha diskutimet që bëjmë janë të kota dhe gjithë përpjekja për të justifikuar që po mbajnë kohë ftohtë, shkollat mbyllen gjithkund, dhe tjera të ngjashme me këto. Tregojnë në fakt problemin shumë të madh që ka arsimi, problem që nuk mund të zgjidhet pa investuar në arsim, pa i kushtuar një pjesë të qëndësishme të ardhurave të buxhetit të shtetit. Nëse ti nuk investon në shkolla, qoftë edhe në infrastrukturë, qoftë edhe në ngrohje, qoftë edhe në rritjen e pagave të mësuesve, që ti stimulosh, se mirë do bëjmë e hedhim ne si ide që do mund bëhen orë shtesë, mund të punojnë. Dhe jam e sigurt që një pjesë e madhe e arsimtarëve janë vërtet të përgjegjshëm edhe vërtet shqetësohen nëse nxënësit e tyre kanë mbetur mbrapa dhe jam e sigurt që e bëjnë maksimumin e tyre pavarësisht kësaj, por nuk është ata shohin një stimul ekonomik apo financiar në fund të ditës. Madje kemi parë që orët shtesë nuk janë paguar. Orët shtesë nuk janë paguar, rrogën e 13 është ndaluar, ju ka mbyllur gojën, unë të komunikojmë sot me mësuesit në sistem, që të marim një realitet shumë fresh, mësuesit janë të kthyer nga goja. Është e vështirë të gjesh mësues që flasin. Mësuesit kanë të ftohtë dhe nuk flasin. Mësuesit nuk kanë mjete dhe nuk flasin. Mësuesit kanë mbështetje të jashtëzakonshme në shkollë dhe nuk flasin. Sot ka një pandemi të jashtëzakonshme, profesoresh, sot. Sot në sistemin arsimor dhe unë dyshoj që mbyllja e shkollës ka qenë edhe për pandeminë. Po, nuk kanë të keq ose mbyllur për pandeminë. Por atë çfarë ne kemi thënë që më përpara, orë të ngrejmë një sistem se gjithë userat janë 500.000, nuk është më shumë, sepse është e parashikuar se si janë shkollat. Të ngrihet një sistem, po ajo ngrihet me para, me një buxhet. Nëse ti nuk vendos buxhet, nuk mund ngrihet. Është problematik arsimin në Shqipëri është ndër më të ulët në rajon. Në rajon, ne akoma jemi me shifra 2.9. Ne edhe krahasuar me rajonin. Kur gjithë ekspertat thonë që nëse nuk ngrihem buxhetin në 5%, të paktën 10 vite, dhe me një strategji reale. Që është premtim dhe asnjëherë nuk është realizuar. Dhe atë është çfarë do të ndodh? Por këtu në infrastrukturën shkollore është edhe diçka tjetër në Shqipëri nuk funksionon. Janë disa funksione të përbashkëta që themi që janë sot në Shqipëri, që infrastruktura dhe gjithë pjesa materialeve është funksioni i bashkisë, njësisë vendore dhe pjesa tjetër e Ministrisë së Arsimit. Dhe këta nuk bashkëpunojnë njëri me tjetrin. Pra, as shteti nuk e detyron buxhetin e bashkisë që të vendos një z për mirëmbajtjen e këtyre, për ngrohjen, për kabinetet, për gjitha gjërat, por edhe vetë shteti vendor nuk është i prirur për të marrë me këto gjëra. Keni dëgjuar ju ndonjëherë thirrjet Ministrisë së Arsimit që mund t'ua drejtojë edhe bashkive, apo edhe pushtetit lokal që ashtë, sigurojnë këto masat kur vjen, sa të konë blokë, që puna për kërkuar dhëgari, ministria thot që... Po kur e shef që nuk po funksionon? Atëherë në qofë se nuk funksionon, qeveria shqiptare do të thot që unë do t'jap një fond të deleguar
që nuk mund ta përdorësh pra si lloj gjëje tjetër, po do ta përdorësh për infrastrukturën në shkollë. Çështja mendësie, nuk është që këta nuk dinë se si ta bëjnë. Gjithë këto vite, do me thënë, në mos njërin tjetrin tjetrin nga diku do këshin marrë mend, në mos nga ne që jemi këtu brenda do këshin marrë mend nga dikush jashtë. Nuk është çështja që nuk është mungesë vullneti. Nëse ti nuk e ke prioritet, se nuk e ke prioritet nëse e lëmë atë lloj financimi, është e kot, për çfarë flasim? Nuk e di. Shto këtu pastaj se nëse të rikthehemi tabelave dhe rezultateve, shto këtu pastaj edhe fakti që gjithsesi të lexuarit edhe studimi janë në një farë krize, kështu se të rinjt me apo pa të drejtë gjykojmë ose jo, janë të gjithë në rrjetet sociale. Janë të gjithë duke harxuar kohë. Edhe ajo që unë vëre është ka një rënje të frikshme të kulturës së të studiuarit, ti ulesh dhe të studiosh. Të ulesh dhe të mësosh, të përgatitesh për provim, përgatitesh për provimet e maturës, ka një kështu, ka firuar gjëja. Nuk duhet të vënë faj edhe shumë të rinë, se... Jo, nuk është çështje faji, çështja është për ta integruar këtë gjë. Mënyra e të marrit të dijeve të rinjve ka ndryshuar, kurse shkolla ka mbetur si para 200 vitesh me shkumës dhe me dras të zezë dhe mësuesin që thotë mëson mësimin dhe hajde shkuaj. Që do thotë mësuesi duhet të kualifikohet gjatë gjithë kohës. Duhet të trajnohet. Trajnimi gjatë gjithë jetës dhe jo trajnime në ato institucione që unë dyshoj se çfarë trajnohen, por atje ku është bërthama në universitet. Mësuesin e kanë nxjerrë universiteti dhe mund të jetë një person me një kurs kështu nga ato fiktive vetëm pse ju duan kredite. Fiktive për të duar për të marrë një apo dy kredite në vit, kjo është edhe të shkutësh mësuesin nga fakultetet, kjo është që sot rezultatet jemi janë këta. Do thoja që janë shumë të aftë në nxënësit që të bëjnë disa video në TikTok për treguar se sa e vështirë është për ta që të ulen dhe të mësojnë. Se sa, mendoni. Aty e kanë transferuar. Duhet kemi parasysh është problem gjithkund. Chomsky që gjuhëtar shumë i famshëm në një webinar për para një muaj. Kështu, po thoshte që kam shumë vështirësi se ne kemi shumë libra në shtëpi dhe kam vështirësi se nuk kam ku t'i duroj librat. Përpara disa vitesh, nëse ti duroje librat, të gjithë ishin shumë të kënaqur dhe mezi prisnin. Tani askush nuk i do më sepse të gjitha janë në celular. Dhe mendoni nëse këtë e vëre dhe ai në Amerikë me studentët e tij, mendoni pak se ç'do të ndodhë në Shqipëri dhe mendoni kur ka arritur puna që studentët nuk duan librat e Chomskyt. Domethënë kjo është çfarë do të flasim ne këtu pastaj. Mirë, ne ju falenderojmë shumë që ishit në studio. Gjithmonë sa herë që flasim për arsimin, fillojmë me një problematikë dhe rrugës na dalin dhe një mori problematika të tjera. Edhe dhe pastaj kur e ngrem më shumë nivelin e debatit, kujtohemi që po ne flasim për këto në shkolla skadru edhe pastaj demotivohen gjithë. Skadru në Korçë, po këtu s'ka drita, s'ka ujë, s'ka ngroje. S'ka infrastrukturë. Po, shumë faleminderit që ishit në studio. Megjithatë dëshirën të mos e humbasim për dije askush edhe të flasim sa më shumë për këto mbase në vesh të dikujt do shkojë dhe dikush do reflektojë. Faleminderit shumë. Po tjetë kjo, ndoshta 2-3 libra mund t'i lexojmë edhe vetë. Shumë faleminderit. Faleminderit.